duke qenë si eksperte e kësaj fushë, a mundemi me e përgatit për shembull, një ditë edhe 2-3 ditë me e konsumu, apo do çdo ditë me qenë taze? Jo, muj me përgatit, normal me rujtë në frigorifer, po në momentin që doj me pi, du të me kombinu me ujnë temperaturë dhome edhe me arrit temperatura maksimumi 10 gradë. Jo i ftoft. Pse duhet me qenë ujnë temperaturë dhome? Muhamedi a.s. me ka thonë para shumë vjete, po shkenca e ka vërtetu, për arsye se nëse pin ujnë e ftoft, nervi vagus është një nerv e cili çon sinjalen tru, që po ndodh diçka, është një traumë në trup, edhe ka pas raste edhe ka studime që ka ndodhur për shembull që edhe melçia ka psu një farlloj sulmi, edhe normal që muj me pas ndaj shok edhe psikologjik, po edhe në aspektin kardiovaskular. Më thonë, nervi vagus çon sinjale që është një traumë, preferohet me pi ujë në ul, edhe në temperaturë dhome kuptohet, po jo ma tull temperatura se 10 gradë. Më thonë edhe ma lartë, s'ka problema, më jo ma ujë se 10 gradë. Që bi dikun një orë para iftarit me nxjerr për frigoriferit fikse dhe ashtë të banë. Po ose me kombinu me ujë kështu në temperaturë dhome, me bu pak ma të koncentrume, çka do që ju pëlqen, po është ideale se dikush, për shembull përderi sa s'ka konsumu ujë gjatë tërë ditës, edhe në momentin që e pin ujin, fresk për shembull, edhe nëse është temperaturë dhome, e ka atë ndjenjën e ngulfatjes ose vjelljes, kështu kur e merr me një shije, edhe ndihmon organizmit në aspektin e detoksifikimit, po edhe të njëjtën kohë ka shije edhe kurse në prej langjeve fiks,